Është diferenca e madhe mes Courtois, që është një ndër portierat më të mirë në botë për momentin, mos thom më i miri, mos thom, për mendimin tem nështë edhe më i miri në histori të futbollit. Unë po është një portier i jashtëzakonshëm. Fal pritjeve të tina, Real Madridi i ka në sirtar një dy ligat kampionëve ma shumë, sepse është me të vërtet i jashtëzakonshëm. Edhe sa ishte në lojë, jepte ekipit siguri, me intervenimet, me gjitha ato, por që janë prezente dëmtimet në futboll edhe por ky portieri që u fut. E pa që dhe gaboj të goli i dytë. Ky gaboj se nuk mbron as Manchester United më duket, është portieri i dytë edhe atje. Edhe për futbollistat, por sidomos për portierin është handicap shumë i madh kur nuk është në formën e kompeticionit, në formën e garës, ndishmënia, gjitha ato.